Mirë, se çfarë ndodh me votat që marrin partitë e vogla, kujt i shkojnë ato vota? Pra, edhe sistemi nuk i favorizon dhe bashkëpunimi do ishte një moment që mund t'i favorizonte. Para, unë nuk e projektoj lëvizjen mbas i partitë vogël. Ne jemi një parti që në 6 muaj, po themi ekzistencën tonë, po arritëm tek 5% në Bashkinë e Tiranës. Potencialin e kemi për shumë më tepër sa kaq. E dyta, po ju them edhe një herë, ka bashkime të qëndrueshme, ka bashkime serioze, ka bashkime produktive. Ka dhe pastaj arnime. Arnimet janë që ti një cop, ai një cop, ky tjetër një cop, edhe këto copa më shumë i prishin punë vetes edhe tjetrit se sa prodhojnë sinergji. E mbani mend besoj sa parti kanë bërë aleanca të pashëndetshme në të shkuarën dhe kanë marrë më pak vota së bashku se sa po të kandidonin veç e veç. Ju e mbani mend se si në koalicione, partitë e vjetra i vjedhin votat njëri tjetrit. I vjedhin votat, ku diun. PSO-ja, PD-ja, ish LSI-ja, GN99-ta. E mbani mend se në 2000, sa i bjen, 2009-ën, PSO-ja dhe GN99-ta, Erion Veli dhe Sokoja, akuzon njëra tjetën për vjedhje votash në Berat. Po kupton çfarë ndyrësie janë këto aleanca të pashëndetshme dhe të pamoralshme? Prandaj jo po them, nëse do kemi bashkëpunim, do ta kemi mbi baza të shëndosha, mbi baza serioziteti, vërtetësie, guximi, pikprerjes programore, se përndryshe po qen aleanca vetëm tipit, si të futemi sa më shpejt në parlament. E para nuk është parimore. E dyta, as parlament s'kemi për të futur, sepse në parlament futesh në emër të një programi, në emër të disa ideve, në emër të një alternative që unë mendoj që është në radhë të parë morale. Në këtë kuptim, Lëvizja Bashkë nuk e përjashton. Pra, vetëm ju e keni moralitetin e dur dhe jo të tjerët. Se kjo është pyetja. Unë mendoj që ne kemi ta firmuar. Nuk mendoni që bashkëpunimi do jepte një sens më tepër politik, do jepte një frym më të madh përpara zgjedhjeve, po të shihet që faktori pozitar është i bashkuar. Po marr një rast shumë thjesht. Kemi bashkëpunim, ha? Unë dalë dhe them qytetar Tiranës, bashkohemi këtë protest sepse një park i qytetit do të prishet, do të bëhet pallat dhe këtë pallat po e ndërton një oligark. Dhe kjo është shumë e rëndësishme që ne të protestojmë. Tani, nëse bashkëpunëtori të thotë, e di si është puna, nuk e bëjmë këtë gjë se s'duhet të flasim kundër oligarkëve. Tani, çfarë bashkëpunimi është? Mimi, dakor, sigurisht, unë nuk flasim për detajet. Hajtë kërkojmë votat për gënjur njerëzit. Patjetër ju do të duhet kesh, duhet kesh qëndrime serioze, duhet kesh qasje serioze në politik. Do vi puna te programi, unë dëgjoj her pas here njerëz. Pasur tentativa? Jo, drejt për drejtë. Bashkëpunimi deri tani? Jo. Kam dëgjuar kështu ftesa, kështu televizive që nuk më duken shumë si thua, serioze, por nuk ka rëndësi kjo gjë. Por mua për shembull kanë shumë rëndësi ide. Shumë rëndësi se un jam politik për hir të ideve. Un dua të çoj këto ide përpara, se mendoj që këto ide shkojnë përputhje me zhvillimin e qëndrueshëm të vendit, me demokratizimin e vendit. Kur dëgjoj që më thon nuk ka rëndësi ide, po hajde bëhemi bashkë, un them, por çfarë do bëhemi bashkë? Për të bërë plaçk? Se këtu o bashkohesh për ide, o bashkohesh për plaçk. Un s'dua të bashkohem për plaçk. Nuk dua që të jem alternativa e guzhinjerit në kuzhinën e korrupsionit. Unë dhe Lëvizja Bashkë duhet të jemi ajo parti që e mbyll njëherë për gjithmonë kuzhinën e korrupsionit. Nuk zëvon thon thjesht kuzhinjerit. Që ta mbyllni, duhet që të keni mekanizmat. Mekanizmat po, janë numra. Po, numrat, a i merrni dot vetëm, se kjo është çështja kryesore. Pra, ju jeni të braktarguar si nga opozita, ashtu edhe nga Në them që kemi potencialin të marrim një rezultat shumë të mirë në 2025. Duke qenë të pamjaftueshëm, bëheni në një farë mënyre ai mekanizëm që e mban Ramën akoma në pushtet. Në politikë, po tani, pora Rama nga pushteti do dalë Rama do thotë jeni ju që sollët Berishën në pushtet. Tani patjetër që ne do përballemi me akuza të tilla. Për sa kohë nuk do jemi vetë në krye të qeverisjes, gjithkush do të mund të na akuzojë duke përdorur teori të tilla. Ja, mund të akuzoj, por mund bashkëpunim, pra, po të kishit bashkëpunuar, mund të kishit realizuar një numër më të madh, i cili mund ta shitë. Po të dëgjon zoti Berisha do thotë, ky po ndihmon Rama. Po të dëgjon zoti Rama do thotë, ky po ndihmon Berishën. Fatmirësisht kur jam i akuzuar nga dy palët me tindën akuzë, u ndiem krenar. Se them që nga rrugë drejt, edhe po bëjmë gjën e duhur. Po them edhe në politik gjërat lëvizin shumë shpejt. Sistemi vjedhë politikën, këtë vështrimin tim, edhe për shkak të goditjeve nga drejtësia, sikur po shkërmoqet. Diku më shumë, diku më pak. Legitimiteti i politikës vjedhë ka rënë jashtëzakonisht shumë. Shpejtësia e ngritjes së një partie si Lëvizje Bashkë besoj që do të jetë shumë e madhe. Pra, politika nuk funksionon kështu që meqen zgjedhja e parë morë 5%, zgjedhja do marr 10%, zgjedhja e tretë do marr 15%. Nuk funksionon kështu. Politika ka shpejtësi shumë të ndryshme. Ti mund të dyfishosh rezultatin një zgjedhje dhe pastaj të ku diun, 2.5 apo 3 fishosh rezultatin zgjedhjeve të tjera.
Pra koha politike është një kohë shumë, si thua, e zhvazhdueshme, me shpejtësi të ndryshme, me nxitime të ndryshme. Unë këtë gjë e di, kam besim në kapacitetet e Lëvizjes Bashk, prandaj jemi të përgatitur të shkojmë sa rrugë deri në fund. Në qoftë se do na bashkohen edhe të tjerë, jam i pritur me kushtet edhe një herë që bashkëpunimi të jetë serioz dhe i frytshëm. Bashkëpunim, aman të futemi në parlament, marrim një rrogë 3 milionë gjysmë? Jo. Jo, ëndra ime nuk është bëhem deputet, edhe nuk bëfsha deputet.